Rikthehemi në studio të nderuar televizionistë, kemi lidhje drejt për drejt zotin Aslan Dogjani, ish deputeti Partisë Socialiste, deputet më pas i Partisë Demokratike, i cili ka vendosur kandidaturën e tij për primaret në Kamës me Partinë Demokratike. E përmblodha mirë, më shumë shkurt këtë. Kemi probleme me audio me zotin Dogjani, lutem, na mundsoni audio në studio. Studio Dogjani, mund ta bëni një prov? Po, pa tjetër. Ok, faleminderit. Faleminderit edhe teknikës që është në lartësinë e dur. Atëre, besoj ju dëgjojmë mirë, na dëgjoni mirë. Po. Pyetja që kam është, çfarë ju shtyu juve të kandidoni në primaret e Kamzës? Pse në Kamës? Domethënë, çfarë, domethënë keni lidhje me Kamzën, pse si qysh? Falenderoj për pyetjen. Un kam një lidhje të gjatë me Tarë për Kamzë, po kujse që në 10, kur filluan të vinë në Kamzë, primisht kanë ardhë njerëzit e mi, shumë miq, shokë, komshi, marëfisë, dhe që në atë kohë kam krijuar një lidhje të vazhdueshme me to. Por, viti 2013, kam kuar si kandidat deputet i Partisë Demokratike. Dhe në vitin 2013 ne kemi marrë masivisht vota. Do të thotë, të gjithë Shqipërinë, Partia Demokratike humbi në 2013, përsa në Kamzë kemi të vetë se kemi marrë 9000 vota për punë se sa Partia Socialiste. Unë kam kandiduar 10 vjet. Dhe vjet kam qenë i fund në Partia Demokratike, dhe përsëri, me që nuk ishte e votuar, i deleguar në Kamzë, jam votuar përsëri masivisht. Pra kam marrë vota nga qytetarët e Kamzës. Dhe kjo i dedikohet dhe lidhës vazhdushme shërbimeve individuale por dhe aktiviteteve politike, komunikimeve vazhdushme që kam patur me qytetarët e Kamzës. Dhe kjo është arsyeja që kam vendosur, kam marrë të iniciativë që të kandidoj për kryetar bashkie të Kamzës në marrë shërbim në rrath parë që atë vlerësim maksimal që më kanë bërë me votë qytetarët e Kamzës, t'ju a kthej me punë, t'ju a kthej me shërbim. Ju keni marrë vota në Kamës dhe mendoni se ato vota mund të përkthehen në besim të votuesve dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike në Kamës, ju të merrni emërimin, nominimin zyrtar si kandidat i Partisë Demokratike. Mirpo, ka njoftuar publikisht, nuk e di se sa e ka bërë për çapjen zyrtare, edhe Shemsi Prenci, i cili, dhe këtu nuk dua të bëhem mistrec, por njësoj si ju ka një të shkuar anti-PD të vogël, po përsëri tani kandidon për Partinë Demokratike. Shiko, të bësh demokrat në moment caktuar, mbasi ke qenë kritik me të, e ke kaluar fazën e keqe, është si një çift që kanë kaluar fillimisht nga sherret dhe pastaj janë dashuruar, dhe dashuria në këtë moment është më e fortë, sepse i ka lënë pas gjërat. Tani pyetja që kam është kjo konkurrenca juaj, nëse do të përkthehet formalisht në dy kandidatura primaresh. Si e shihni? Në fakt, bërë mirë që ma ripërsit edhe njerë që unë kam qenë në Partisë Socialiste në vitin 2009-2013 në qytetin e Kuksit. Unë në 2009 kam qenë i ri vijan nga drejtori policie i Shkodrës dhe nuk e kisha idenë se çfarë është politika. Mu afru në atë kohë nga Fatos Nano, ish kryeministri, dhe unë vendosa të kandidoj, jo se një fja politikën, por mendova që është një mundësi më e madhe mi shërby qytetarëve të Kuksit. Por unë në origjinë, në familje, vi nga një familje dia, gjithë njerëzit e mi, pa preashtim, pra gjithë jemi të dia të origjinë. Kështu që ajo ka qenë... Nderuar, kur demokratët ju kanë pranuar në gjirin tuaj, kush jemi ne që nuk kemi lidhje organike me Partinë Demokratike ta vëmë në dyshim. E thash, nuk e kisha për të bërë mistrec. Thjesht vura në duke një detaj që keni të përbashkët me Shesim Prenqin dhe kaq. Tani pyetja kishte të bënte me përballjen tuaj, si e shihni ju, nëse kjo përballje ndodh. Jo, por është shumë mirë se mund të kenë harruar njerëz, mund të kenë harruar për disa herë, por është shumë mirë që ma dhe mundësinë të sqaroj edhe një herë ose t'ju rikujtoj, sepse unë i kam sqaruar. Mu më njohin dhe vetë mbështetja që më kanë dhënë me votë
qytetarët e Kamzës, ma kam dhe që më kanë një orë së kapit. Pra, e ka them që unë, 2009 ka qenë rastësi, por, nga atë kohë, së putet që kam shtu, ju kam shërby qytetarëve të Kamzës. Dhe më pas, pra, kam kaluar të partia dëmratike, kam kaluar në partijin time, në origjin time. Ta, kun jam i djathë, nga e djatha ka qenë rast absolutisht kaqë. Se i përket, se i përket, unë edhe shem si presë të të dale, unë i kam janë garuës brenda partijës demokratike, ne nuk jemi kundërshtar, atë do të avlerësojnë qytetarët e Kamzës, unë kam shumë besim që qytetarët e Kamzës pas Kruçanit do të më votojnë, pas i më njofin, kam një CV, kam një të shkuar, kam punuar gjithë gjatë gjithë kohës me to, pra ju kam shërbyer edhe individualisht, por dhe në aktivitetet politike, nuk kam qenë asnjëherë në qeveri, kam qenë deputet edhe në 2013 dhe 2017, për kur nuk i kam shkutur lidhet me qytetarët e Kamzës. Dhe thash, ai vlerësim maksimal, masiv që më është bërë me vot, mua më detyron sot që të shkoj të punoj për atë njerëz. Ata janë njerëz më punëtorë. Zoti, janë të përkuptuar, të ndershëm, por kanë qenë të diskriminuar, të dhunuar nga shteti, nga shteti. Zoti Dogjani, të mos vitet e punit, ata ndjehen shumë të diskriminuar. Pra, nuk kanë gjetë një derë të hapur nga kjo qeveri, dhe shumica e tij dhe fatkeqësisht janë larguar nga Shqipëria. Zoti Dogjani, Partia Socialiste, qeveria, majoranca po të doni, reklamon punën e mirë që është bërë në Kamës në ndritimin e Rakip Sulit, kërë bashkjakut socialist mbas zgjedhjeve të bojkotuar atë 2019 nga Partia Demokratike, kur s'kishte asnjë kandidat, Kamza njësoj si Vora, kaluan Majtas, bashki këto bastionet të djathës, pun të thuet, kaluan Majtas dhe ata në mëse një rast kanë përmëndur punën e mirë të bërë në Kamës. Mund të kthehet Kamza sërish djathas? Të shpjegoj, shiko. Kamza ka qenë djathë, është djathë dhe do tjetë e djathë. Të thash, qytetarët e Kamzës ndjen të diskriminuar nga kjo qeveri. Unë e di se qëfar makineriet madhe kanë, edhe në kohë të Enverit i kanë pasqyrit agjit propi. Pra agitacione propagandë, ta bëjnë propagandë, sa dush Partia Socialiste, dhe e kanë shprehur, do më thënë, më shoj një të keqe sa më shumë, se do të abesojnë, ose një gënjeshtë, thuj sa më shumë përsëritë disa herë gënjeshtën, dhe do të abesojnë qytetarën. Në fakt, qytetarët e Kamzës nuk i besojnë, sepse për shkak të kësaj që po të ishte i mirë dhe të ishte punuar Partia Socialiste në Kamzë, sot nuk do të kishim vetëm nga valia si për një muaj, në muaj në bush ka ditë, nisin familje me nga 2-3 fëmijë dhe kanë rrezikuar jetën me gomone duke shkuar në tri. Një tërta ka qenë edhe një djali motër me tre fikati i fis një vajza e vogël në mes të detit. Fati madh që e lajmruan edhe nga Franca dhe nga Anglia dhe shkuan dhe i morën. Pra, po të ishte punuar në Kamz, nuk do t'i kishin njerëzit. Njerëzit po largohen për rrufej në kjo qeveria. Pra, du të them që ata mund bëjnë propagandë sa dush, por ata që e vuajnë janë njerëzit. Një dit, një pensionist në i takim, tha unë marë 100.000 lek në shkullë pensionist, i lachet. Zotit Dogjani, atere... Një qytetarë të tërë tha nuk më japin një leje, më pikon qatia, i ganilisi, më japin një leje, tha, me rëgullu qatin. Po të kishim punuar, që du të largohen njerëz nga Kamza? Pra, kjo më bon, në rrath parë, shkoj Kamz të punoj që çdo qytetar i Kamzës mos ketë frikë nga shteti ku shteti. Mos diskriminohen, mos diskriminohen pas të origjinës, diskriminohen, ju e kini pa kryeministin kudo që shkon e mërë, që mund të keqë bakorën. Unë kam reaguar në parlament, pal, dhe kam thamë, se i fyrë në qytetarët e Kamzës, bakorës, pas Kruçanit, Lakasit, Valijes, se. Zoti Dogjani, kërkoj ndjes, audio nuk është shumë e pastër, dhe do t'ju falenderoja për kohën. Juve u pozicionua dhe është totalisht e drejta juaj në pozitën e kandidatit.
që të mos ta lëm intervistën të shkoj deri në atë, le themi, nivel, në atë fazë, në atë etapë të mëtejshme, ta mbajmë tek kandidati për primare, tek kandidati për kandidat. Kështu që unë më falenderoj për kohën tuaj dhe uroj, siç unë ka qelluar dhe me kandidat tjerë primaresh, të uroj pra të fitoj më miri, fitof më miri. Dhe nëse do t'jeni kandidat, mund të bëjmë një bisedë për vizionin tuaj për Kamzën, se si mund të ndryshoj Kamza për... Qosëm lejoni vetëm diçka, për këto primare. Po shkurt, shkurt se kemi problemin teknik të audios. Po, kjo është gjëja më e mirë që është bërë në Partinë Demokratike. Pra, sepse, po jep një shembull se si qeveriset sot në opozitë, do të qeveriset nesër në pushtet.